Faleminderit, kryeministër. Besoj që për publikun, për biznesin e vogël, për çdo që është interesuar, disa shifra janë domethënëse për të kuptuar politikën në vite progresive drejt uljes zero të ngarkesës fiskale për biznesin e vogël. Sot, e thënë drejt për së drejti, duke filluar që nga 1 janari i vitit që vjen, kaluar tashmë në parlament, biznesi vogël me ato dy fasha, deri në 10 dhe deri në 14, e ka, pra deri në 10, e ka të vëshën 0 dhe tatim fitimin 0, dhe pjesa tjetër fasha 10 deri në 14, e ka tatim fitimin 0. Pra që është e pa precedent edhe në historinë fiskale të Shqipërisë. Shkon në kundërshtim me të gjithë ato pretendime, dhe prandaj unë kam sjellë disa shifra të cilat janë të verifikueshme, të hapura për çdo gazetar dhe për çdo qytetar që është interesuar. Vetëm për biznesin e vogël, unë kam sjell fitimin e tatushëm, për t'i treguar qytetarëve se sa ka fituar biznesi i vogël dikur dhe sa ka fituar në vitin 2018, janë shifra të cilat janë certifikuar nga Instati. Do t'i kthej në dollar për t'i kuptuar pak më thjesht në komunikim publik. Pra, fitimi i tatushëm në vitin 2014 për biznesin e vogël ka qenë 16.8 milion dollar. Dhe ndër vite ka ardhur në rritje për të ardhur në vitin 2018, ku fitimi i tatushëm është 40 milion dollar. Pra, është rritur mbi 2 herë. Kjo është një shifër që shkon në kundërshtim me të gjitha pretendimet jo statistikore, diku të qëllimshme, diku të painformuara, që kjo qeveri ka ndihmuar më shumë biznesin e madh se sa biznesin e vogël. Kjo tregon që biznesi i vogël në çdo ditë të kësaj qeverie është ndihmuar me ulje të numrit të procedurave, me ulje të barrës fiskale dhe është konkretizuar rritja e fitimit të tatushëm. Dua ta theksoj këtë shifër nga 16.8 milion dollar në 2014 në 40 milion dollar në vitin 2018. Është e rëndësishme dhe një shifër tjetër për të ndarë me qytetarët dhe për të hequr të gjitha të tymnaj mbi shifra. Pra, janë mbështetur nga të dy paketat pa përfshirë, edhe theksoj, pa përfshirë paketën e papunësisë dhe paketën e ndihmës ekonomike, pa i përfshirë të paketa, vetëm e paketa direkte, 237.883 qytetarë, individ të cilët kanë pësuar humbje të ardhurave. Politika sociale për të mbajtur të ardhurat e qytetarëve që kalonin vështirësi për shkak të pandemisë, praktikisht ka rezultuar me sukses, pavarësisht cinizmit në terenin e ngushtë të qëllimshëm ose të pa informuar, dhe praktikisht në korik dhe në gusht, ne kemi parë një rritje të konsumit e referuar në rritjen e TVSH-s të pagueshme që vendoset mbi qarkullimin total të rritur. Dhe këto shifra është kollaj, janë kollaj të vërtetueshme. Ka dhe një tymnaj tjetër që besoj sot vlen të davaritet, që është sërish në këndvështrimin tim tymnaj e qëllimshme. Qershori i vitit 2020 ka sot të regjistruar aktiv në listë pagesa, dhe mi duke folë në listë pagesa jo në hamëndje, 673.127 qytetar të punësuar. Kemi hyrë në 1 janar të këti viti, kemi hyrë me 686.097. Pra, gjithë tymnaja që ne kemi humbur 100.000 të vëndepune, jo, ekonomia shqiptare po njef një rritje të shpejt pas pandemis, goditja me e fort ka qenë në muajnë mars dhe prill, ku kemi pa ata që nuk u lejuan të punonin për shkak të pandemis, kemi 20.000 vënde të humbura pune, 26.900 i kemi rikuperuar brënda
një muaj e gjysmë, pra gjysma e majit dhe i gjithë qershorit. Dhe kjo është një shifër zyrtare e verifikuar. Ndërkohë, kam sjell për publikun dhe shifrat të cilat verifikohen kollaj nëpërmjet Institutit të Statistikës, të cilat verifikojnë të gjithë qëndrimet që mban kryeministri apo qeveria në lidhje me atë që kemi thënë në vite. E theksoj që numri ndërmarrjeve nga viti 2014 deri në vitin 2018 është rritur me gati 30.000, pak më pak se 30.000. Ka qenë 85.206 në vitin 2014 dhe në vitin 2018 që i verifikon statistika në bazë të procedurës së vet, numri ndërmarrjeve është 107.450. Më thoni në një vend ku fitueshmëria dhe numri ndërmarrjeve ecën lart, ku pretendohet që ekonomia të bjerë poshtë. Pra, këto numra davarisin të gjitha të mjergull dhe numri të punësuarve, po nga statistika në sektorin privat, pra nuk po marrim ndërmarrje shtetërore dhe institucionet buxhetore. Në 2014 ka qenë 370.000 për të qenë korrekt e 887, ndërsa në 2018 është 515.706. Pra, po t'i referohesh, këtu kanë futur vetëm sektorin e bujësor, ku janë 300.000 vende pune të gjithë cinikve, 300.000 vende pune, po të duan, ja unumërojmë një nga një, me emra, me mbiemra, me pag, dhe me adres nëse duan. Ka që ishte besoj për sa i përket informacionit e kuriozitetit që mund të kishin qytetarët për punësimin edhe për numërin e ndërmarrjeve dhe për atë fitueshmëri të biznesit të vogël ndër vite.